Adhuron stresin, Reperi shkon në spital të miturit të sëmur. Reperi njohur stresin jetë për shpirtin e tij të butë edhe pse në duke e ngjan pak rebel. Ai ka mjaft fansa dhe mes tyre dhe shumë fëmijë. Këngëtari vizitoi sot në spital një 12 vjeçar i cili vuan nga një sëmundje rënd. I miturri kishte shprehur dëshirën për të takuar Reperin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pasi ishte këngëtari i preferuar, dëshirë të cilën ai sot i është plotësuar. Në disa postime të bëra në rrjetet sociale, stresi tregon momenti kur takon vogëlushin, të cilit i kishte bërë një lodër dhurat. Sa e padrejtë është jeta, shkruan stresi. Thank you.